tema Fuqit e mëdha dhe bashkëpunimi balkanik Konferencat e viteve 30 Politika e fuqive të mëdha në Balkan në vitet 20-1920 Pas luftës e parë botërore, me ndryshimet e ndodhura, tre ishin fuqit e mëdha të interesuara direkt për zona influencën në Balkan Franca, Anglia dhe Italia Franca ishte mbrojtëse se Jugoslavisë, Italia ishte për krahë Shqipëris dhe kundur Greqis dhe Jugoslavis, pasi synonte të dominonte në detin Adriatik, dërsa Anglia ishte mbrojtëse e Greqis. Italia pas ardhis në pushtet të Musolinit në 1924, shtriun plenjënëcën e vetë në Shqipëri, Kroaci, Bulgari, të cilat ishin në probleme me Jugoslavin. Në 1933, pas pasardis në pushtet të Hitlerit Gjermania filloi të interesojë për zona influencë në Ballkan me përkrahjen e saj ndaj Jugosllavisë. Franca mbështeti pretendimet serbe për ndërhyrje të Bullgarisë në punët e saj të brëndshme. Ndërkohë, u dha mbështetje pretendimeve territoriale të Greqisë ndaj Shqipërisë. Në ndikimin e Francës në 1921-shin u krijua Antanta e vogël ku bënin pjesë Çekoslovakia, Rumania dhe Jugoslavia. Qëllimi i krimit të antantës së vogëlës për atë kësaj aleance ishte ruajtja e status quo në Europën qendrore. Për të shtuar ndikimin e saj në Ballkan, Franca nënshkroi marrëveshje ushtarake me Rumanin në 1926 dhe Jugosllavin në 1927. Synimet e Italisë për influencë në vendet ballkanike u shfaqin që në 1913, pas vrasis në greqi të generalit italian Tellini, i cili kryeson të komisionin tërkomtar të kufimve të Shqipris me fqinjët. E duke shfryzuar këtë njarje, Mussolini i dërgoj një ultimatum greqis, që u shëqërua me bombardimin dhe me pas me pushtimin e korfuzit nga trupat italiane, të cilat me pas u tërhoqëm, si redhimi presionit të lidhjes të kombëve. Në sënjime të veta për dominim në Balkan, Mussolini shite si kundrështar kryesor Jugoslavin, prandaj u përpojsh për destabilizimin e saj, duke inkurajuar nacionalistet hungarez, bulgar, kroat, dhe akte terroriset të ustashve kroat dhe atyre të vëmëros. Në planin diplomatik për të izoluar Jugoslavin, Mussolini në shkroj traktate misije me Rumanin në 1926-ën me Greqin në 1928. Ndërkohë, një traktat i tilë ishte nënshkruar edhe me Shqiprin. Në nëshkrimi marveshjes greko-turke më 1930, pengoj dhe sënjimin e Mussolinit për krimin e një pakti italo-greko-turk. Shfar përbante pakti Briant Kellogg? Në vitin 1927, ministri i ashtëm francezë, Aristide Briand i propozoi sekretarit Amerikan të shtetit Frank Kellogg një pakt dupalështë të mos agresionit, pra të mos sulmimit, me qëllim të reqene shëbaz në një rjetë të mbrojtjes ndërkomtare kundër mundësisë një politike të luftës të Gjermanisë kundër Francës. Kellogg e pranojë propozimin frances, por kërkoj që paktit të merte përmasa masa ndërkomtare. Qëllimi i tij ishte përfshirja në pakte e Gjermanisë me Italin, Japonin, Britaninë e Madhe për të trajtuar një problem që nuk i përkiste vetëm Francës. Prandaj në tekstin e tij li e i hapur mundësia e aderimit në të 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 gjitha vëndeve të botës. Lufta e cila dhe në atë kohë ishte konsideruar si principi sovranitetit shtetëror, u zhvesh nga kjo ide dhe shtetet si pasaj duhet të ishin dorë nga përdorimi i saj si mjet për interesa të tyre. Dy pika ishin dhe ato që përmbante pakti. Në pikën e parë ose në artikullin e parë, palët pjesëmarrëse deklarojnë solemnisht në emër të popujve të tyre, heqën dorë nga lufta, për zgjidhjen e divergjencave ndërkombëtare dhe heqen dorë nga përdorimi i saj si instrument i politikës nacionale në marrëdhëniet e tyre reciproke në artikullën e dytë, pra pika e dytë e marveshjes, përbante ato që palët pjesmarse bje në dakor që regullimi ose zgjidhja të gjitha divergjencave, pra konflikteve të gjdollojnë natyre apo origjine eksistuese, mund të lindin me styre dhe nuk të të zgjidheshin përvejse me antë rrugve apo mjetëve pajësore. Pakti t'i kelon Briant, unë është dheri në 1939 nga 63 shtete, mes të cilave Shëba, Australi, Kanada, Cekoslavaki, Gjermani, Bretëria Bashkuar, Irland, Itali, Zeland, Bashkimi Jugë Afrikan, Poloni, Belgjik, Frans dhe Japoni. Ishtë dhe shtetet të tjera. Pavarësisht qëlimit të mirë, pakti rezultoj jo efikasë duke qenë se të mungonin sanksionet për shtetet që do ta shkelin atë. Pavarësisht se në preambulën e paktit, pra në parathënien e tij, deklaroi se të gjitha vendet firmatare që do të kërkojnë të zhvillojnë interesat nacionale duke përdorur si mjet luftën, do të privohen nga përfitimet e këtij pakti, pra të kësaj marrëveshje. Për më tepër, detyrimi për heqjen dorë nga lufta si mjet për zgjidhjen e konflikteve ishte i vlefshëm vetëm për vendet nënshkruese të tij. E rrjedhimisht, nuk ishte vlerë për vendet që nuk e kishin nënshkruar paktin. Po kështu, pakti shmangull dhe regullimin e të drejtës për të miratuar masat të njashme me luftën të tila si hakmarja armatosur dhe ndalimi luftës si një shkak për zgjirin e mos mes shteteve në nëshkruese nuk përjashtoj edhe pse as një pjesë të ti nuk i referoi në mënyrë eksplicide përdorimin e vetëmbrotjes, pra thoshte që ishim për vetëmbrotjen. Vendet firmëtare të paktit nga njëra anë ishin dhe akord për mos përdorimin e luftës si një mjet për zgjendi e konflikteve, por ndërko, pranonin në mënyrë unanime se ishte e pa mundur heqja dorë nga lufta. Ato e shikonin si të vetë mjet për të mbrojtur nga një sulm ose invazion dhe kërkonin të drejtë e mbrojtjes legjitime si një e drejtë zakoni. Duke argumentuar mungesin në tekstin e paktit të së drejtës mbrojtjes, Kellogg deklaroj se në projektin amerikan të paktit kundër luftës nuk kufizohet në asnjë mënyrë e drejta e vetmbrojtjes. Një e drejtë e tillë është e qëndësishme për çdo shtet sovran dhe nënkuptohet në çdo traktat. Çdo kom bësh i lirë të mbrojë territorin e tij nga një sulm ose invazion pa ju referuar klauzolave të paktit. Vetëm ai është kompetent të vendos nëse rëthanat kërkojnë përdorimin e luftës për vetëmbrojtje pak Kellogg-Briand, log briant, si se nuk arriti të ndalon të fillimin e luftës e dytë botrore, pas mbarimit të saj, u përdor si argument ligjor për gjyqet kundur nazistve, pasi Gjermania ishte vend firmetari paktit. Qeveria Shqiptare përshëndeti paktin Kellogg-Briand, duke dërguar përfaqësues të saj në Komitetin e Bashkimit Pane Europian, që u kryua në 31-shin, nga vetë briand, dhe për vendin në zbatim të këtij projekti krijoi një komitet shqiptar Pan-Europian. Pavarësisht se projekti nuk u realizua për shkak të ngjarjeve politike që pasuan, qeveria shqiptare dëshmoi orientimin europian të saj dhe dëshirën për të qenë pjesë e një Europe të bashkuar. Megjithatë, ndalim tek përpjekjet për, për bashkëpunim mes shteteve të Ballkanit dhe cili ka qenë qëndrimi i shtetit shqiptar ndaj tyre. Në ndikimin e paktit Kellogg Briand, me nxitjen e lidhjes së kombeve, filluan dhe përpjekjet për një pakt ballkanik. Nismën për bashkëpunim ballkanik e mori ish kryeministri i Greqisë Papanastiu, i cili thirri konferencën e parë ballkanike në 1930 në Athin. Konferenca mblodhi politikanë intelektual të shteteve ballkanike, diskutoi mundësitë për krijimin e një pakti ballkanik. Në këto konferencë, Shqipëria u përfajsua nga një delegacion i kryesuar nga Mehmet Konica dhe në nënkryetarën Gjerish Fishta. Delegacioni Shqiptarë krasë probleme që këshin të bënin me bashkëpunimin balkanik dhe ruajtjen e statu kuosë, mbrojtjen nga sulmet e huaja e të tjerë, ngriti dhe problemin e Shqiptarëve që jeton në Greqia apo Jugoslavi. Kjo gjohë kundrështua nga delegacioni Jugoslavë me qenë se konferenca e Athinës nuk mori vendime në 1931, në Istanbul u mbajt konferenca e dytë ballkanike. Aty delegacioni shqiptar, krahas të tjerave, ngriti sërish çështjen e shqiptarëve duke kërkuar respektimin e të drejtave të tyre. Kjo hasi përsëri në kundërshtimin jugosllav. Edhe kjo konferencë, pra konferenca e Istanbulit, nuk mori vendime konkrete dhe kjo solli mbajtjen e konferencës së tretë ballkanike kësaj radhe në Bukuresht në vitin 1932. Delegacioni shqiptar dhe ai bulgar në shenjë proteste për mosmarrjen në konsiderat të kërkesave të tyre, të cilat kishin të bënin me respektimin e popullsisë shqiptare në Jugosllavi dhe Greqi dhe asaj bulgare në Jugosllavi, braktisën punimet e konferencës, e cila përsëri nuk mori vendime. Një konferencë e katër dhe e fundit balkanike u mbajt në 1933 në Selanik dhe përfundoi me hartimin e një pakti që u shpall në shkurt të vitit 1934 në Athinë, pa pjesëmarrjen e Shqipërisë apo dhe të Bullgarisë, të cilat megjithëse ishin pjesëmarrëse në konferencën e Selanikut nuk u morën në konsiderat. Rrëdhimisht, pakti ishte i pjesëshëm, pasi u nënshkrua nga Greqia, Jugosllavia, Rumania dhe Turqia duke përjashtuar me pa drejt aderimin në të të Shqipërisë dhe Bulgarisë, si pasojë qëndrimit Jugoslav dhe Grek, të cilat nuk donin që në kuadrën e paktit këto vënde pra Shqipëria dhe Bulgaria të ngrinin dhe të kërkonin zgjidin e të të popullësisë Shqiptare dhe Bulgare, të cilat banonin jash kufive shtetëror. Pakti që u quajt Antanta Balkanike, parashikon të krimin e një këshillit përhershëm të ministrave të jashtëm të vëndëve në nëshkruese, si dhe konfirmonte zotimin e tyre për garantimin e kufive dhe konsultimin në rast të konfliktesh. Pakti në fushën e bashkëpunimit parashikon të krimin e një banke balkanike dhe bashkëpunim në fushën e legislacionit. Pavarësisht angazhimeve të mara, antanta balkanike, hasin në pengesa politike, si ajo e vrasis së mbretit Aleksandr i pari Jugoslavis në 1944, që si pas Beogradit, unë zit nga Italia. Dëshmi e dopsi së paktit ishte konferenca e vitit 1936, e mbajtu në Beograd, këtu palët hoqëndor nga bashkëpunimi ushtarak, duke reduktuar të lojë marveshje në thjesht një konsultim politik të vëndëve pjesmarse. Kështu, Rumania dhe Jugoslavia u tërhojshë nga antanta e vogël dhe nga nënshkrimi i marveshe me Jugoslavin dhe Bulgarin në vitin 1938, pasi kishtë nënshkruar një traktat me Italin duke ndikuar në rënjën e ndikimit frances në Balkan dhe në shtimin e ndikimit italian dhe gjerman.